Jemi përsëri së bashku dhe është gjithmonë shumë kënaqësi të provojmë gjithmonë talente të reja në studion e 7.5. Unë kam shumë kënaqësi të kem të ftuar në studio Juarda Alko, vajzën 15 vjeçare, modele. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Juarda. Është shumë kënaqësi që jam këtu pranë jush. Është vërtet shumë kënaqësi të kemi dhe ne në studio. Në fillim do të komplimentoj se që vërtet shumë e bukur. Shumë faleminderit. Si nisi pasioni jot për modelingun? Që në moshë të vogël që familjarët më ushqenin pjesën e ndjenjes së bukurisë, u rritesha dhe kuptova që unë po i përkisja kësaj bote. Vendosesh në një moshë të caktuar ta mira pjesë tek në Shqipëria. Por nuk e kisha menduar që rrugtimi ndinë në nisja ka shërë, duke qenë se më erdhi ftesa nga producentja e njohur Albana Çakshiri për të marrë pjesë në Miss Mr Children. Albania ishte një eksperiencë e bukur dhe një eksperiencë që mua më la pa fjalë se nuk e prisja rrugtimi im të nisja aq shpejt. Si fillim konkurova në qytetin tim ku mora çmimet më të rëndësishme. Sa vjeç ishe ti kur konkurove për herë të parë? 8 vjeç. 8 vjeç. Po. Kisha emocione? Po. Mora çmime shumë të rëndësishme si Best Performance Albania, progresim së fotogjonie. Duke qenë se suksesi im po shihej, vendosesh në mirëja pjesë nga në finalen e mange në qytetin bregdetar të Durrësit. Ishte një eksperiencë rrëshe, një eksperiencë plot me emocione, po thash do t'i dal. Gjithsesi ja dola, fitova një çmim tepër të rëndësishme, çmimi si shoqëruesja e parë e misit. Ishte një gjë që mua më befasoi, një gjë që më kënaqi shumë. Duke qenë se producentet e parë që un kisha sukses, vendosen që të mira pjesë në revistën VIP Kiss International, ku promovova, nge pas revista del në trek, mua më vjen ftesa për të qenë pjesë e javës së modës në Milano. Një eksperiencë ndryshe e bukur, por që nuk e kisha menduar që do kapja një skenë ndërkombëtare kaq shpejt për mua, ishte diçka që nuk e prisja. Përgjegjësi shumë e madhe, në fakt për një vajzë kaq të vogël. Si shkoi java e modës në Milano? Ishte për herë të parë atje? Po, ishte hera e parë, ishte një skenë ndërkombëtare, një skenë mbushur plot emocione, një skenë që më ngëroi eksperiencë më të bukur, më ngëroi mish, por më ngëroi edhe një ndjesi që unë nuk do ta harroj kurrë sepse ishte hera e parë që unë hypja në një skenë ndërkombëtare. Çmimet që ke fituar që nga mosha 8 vjeçare dhe deri tani, cilat janë Juarda? Kam marrë çmime nga më të ndryshme, siç u thash, si Best Performance Albania, Miss Fotogjonie. Ka marrë çmimin si VIP Kids model, ka marrë çmimin shoqëruesja e parë me misit. Por gjithashtu jam diplomuar edhe në Milano për si një modele profesioniste. Okej. Okay. Për të certifikuar në Milano si modele profesioniste, për të diplomuar, çfarë të desh të bëje? Bëre ndonjë kurs, ndonjë shkollë? Bëra një kurs shumë të vogël, ku fillova të mësoj rreth modelingut akoma më shumë. Gjë ishte një eksperiencë e bukur, normal. A ishte e vështirë? A ishte e vështirë. Ishte sfida si shkoj. Ishte e vështirë duke qenë se Shqipëria është një shtet e vogël, e siç e dim gjithmonë parajgjohemi paksa, por shkoi mirë duke qenë se zuami si mora fjalë të mira. Këto 7 vite që ti ke nisur sigurisht në botën e modelingut, por jo vetëm, cili ka qenë momenti më emocionues? Momenti më emocionues ka qenë kur kam marrë çmimin për herë të parë, kam zbritur nga skena, kam marrë fjalët më të bukur nga prindërit e mi. Nuk ishte gjë më të bukur se sa prindit të krahasonin me një bërë modele profesioniste. Fantastike. Juarda, un kam lexuar pak në fakt për ty dhe di që sigurisht si të gjithë modelet e artistëve të tjerë gjatë vitit 2020 ka qenë shumë e vështirë dhe ti i ke ndërprerë të gjitha aktivitetet e tua. Si shkoi ai vit për ty? E drejtë, ishte një vit i ngarkuar. Eventi i fundit që u bë ishte në Shkurt. Mora pjesë në javën e modës në Prishtinë, një tjetër event i bukur ku po prezantuan koleksionet të ndryshme nga më pas se u ndërprer diçka, gjithçka për shkak të pandemisë. Në shtator më erdhi ftesa nga producentja për të qenë në jury, një rol tepër i vështirë sepse isha mësuar gjithmonë. Nga marsi deri në shtator ku nuk kishe fare aktivitete. Si, çfarë bëre? Aktivitete modelingu nuk ishte më. Çfarë bëre për ta mbajtur gjallë sigurisht pasionin, por edhe që imazhi jot të mos haroj? Fillova të punoja për blog, duke qenë se shohim që blogu në kohët e fundit të rinjtë e kanë si një metodë shumë të mirë për të promovuar. Dhe thash, pse jo? Le ta bëj, duke qenë se promovoj veten, promovoj stilin tim, ndihmoj disa të tjerë që të frymëzohen nga unë, nga stili që kam. Ishte një metodë shumë e bukur, duke qenë se nga ajo kohë nuk ngeli pezull për pasionin tim. Fantastike. Në shtator pastaj morë ftesën për çon juria e Miss Mr. Children. Po, 2020. Ishte emocion një papërshkueshëm, duke qenë se disa vite më parë unë isha një lloj si apo. Nga atë ditë ka qenë një rol tepër i vështirë se të vlerësosh bukurinë fëminore është tepër e vështirë, duke qenë se të gjithë kanë një diçka që bëjnë të veçantë nga njëri tjetri, kishte më vërtet diçka e vështirë. Si ja dolet zgjedhësh? Ishte me të vërtetë roli vështirë, kur erdhi. Me çfarë kriteresh vlerësohen në një konkurs bukurie? Gjithmonë vlerësohen nga disa pika kryesore, gjithmonë një model duhet të ketë një ecje primare, duhet të ketë disa kritere në lindje me trupin, duhet të ketë për masat e duhura.
Lidhje me ecjen, ju ja u mëson dikush? Po. Tashmë unë jam mësuar me skenën, por akoma vazhdojmë të bëjmë prova, duke qenë se asnjëherë gjërat nuk duan lënë pas. Si stërviteni për të perfekcionuar ecjen tuaj, vendosni libra në kokë? Po, unë këtë gjë e bëj në shtëpi faktikisht, para se të i bëj në skenë, kanë 2-3 ditë para, duke bërë ecjen në shtëpi me libra, sepse nuk dua që asnjëherë të më poshtin emocionet në skenë. Të harrosh atë refleksin e ecjes në pasarelë. Pas shtatorit, ti sigurisht ishe juria e Miss dhe Mr. Children, më pas çfarë projekte është vijuar? Pas kësaj, erdhi një projekt nga më të ndryshme, bërë një photoshooting në Tiranë, në lidhje me kalendarin e vitit 2021. Më pas unë isë më gjetor drejt javës e modës në Turqi, ko pandemia, por prap ishte një event i bukur, në atë ko filluan të qelesh nga eventet, ishte diçka e bukur. Kur jemi kthyer bërë një takim zyrtar me kryetarin e Bashkisë së Tiranës, me zotin Arjon Velie, ne folëm rreth eksperiencës tonë, të folëm për gjitha pyetjet, ndiskutuam me të. Tani kam një kompeticion shumë të rëndësishëm për mua, është një kompeticion të cilën dua të fitoj të çmimet e rëndësishme, duke qenë se do të profesoj shtetin tim në Kinë, në një kompeticion botëror. Do të marrësh pjesë në një konkurs botëror në Kinë dhe aty do përfaqësosh Shqipërinë. Po. Si sa po përgatitesh, sa e emocionuar je, ke frikë? Kam pak, duke qenë se thashë më parë imi vend i vogël, ndonjëherë parashikojmë nga jashtë kur shkojmë, por besoj se do ta dal. Do vi në Shqipëri me çmimet e rëndësishme dhe krenoj Shqipërinë. Unë uroj në fakt të uroj shumë suksese edhe ty. Juarda, për prindrit e tu sa mbështetës kanë qenë? Që në momentin e parë prindrit kanë qenë mbështetës e mi të parë. Asnjëherë nuk kanë thënë jo, gjithmonë mi kanë ndjekur në gjërat e mia, prandaj për gjëra raste për të falendëruar ata. Kanë qenë asnjëherë dyshues? Jo, asnjëherë. Perfekte. Po me shkollën si ja ke dal, se ti patjetër që shkonde në shkollë, si ja del që të menaxhosh kohën dhe ti përkushtohesh të dyja? Po gjithmonë e menaxhoj kohën, nuk dua ta lënë asnjë moment shkollën, shkolla është primare, ndonjëherë pasionet i lidhe pak pas, por gjithmonë e balancoj kohën sepse dua të dal në çdo vend, në çdo aspekt ku un jam të dal shkëlqyer. Perfekte. Modelingun e shef vetëm si pasion apo ndoshta edhe si profesion? Si profesion. E shef si profesion. Nuk shef përveç modelingut, ke ndonjë ide tjetër çfarë mund të bësh në jetë? Kam një ide në lidhje me politikën, mund të bëjmë një politikë e mirë, republikane e mirë për të kontribuar në vendin tim, po pse jo një mjekë? Super, fantastike. Juarda, ti në fakt jeton në Cërrik. Po. Sa mundësi të jep Cërriku për vajzat si ty, të cilat kanë kaq shumë dëshirë, kaq shumë vullnet dhe janë kaq shumë të talentuara në mënyrë që të ecin përpara dhe të jenë suksesshme? Me të thënë të drejtën, Cërriku është një vend i vogël, por nuk e kam as pak problem, nga shpeshherë nuk e kam thënë që nuk është se e kam për turp të them që jetën në një qytet të vogël, jam krenar që jetën në atë qytet. Faktikisht, Cërriku nuk ka rreth shumë hapësira. Ndonjëherë më penalizojnë këto pjesa duke qenë se kam këtë pjesën e distancës. Kur kam intervistë ndonjëherë dhe kam raste që refuzohet për shkak të distancës. Sepse je larg, e kuptoj. Po paragjykime ka pasur ndonjëherë? Ka pasur. Si, çfarë do të cilë lloj? Modelingu, siç e dim, është një botë plot me paragjykime. Ne kemi nga përgjykime nga më të ndryshme. Shpesh herë dëgjojmë nga ato pjesë që thonë, fëmijët nuk janë për këtë botë. Unë kam ashtu duke qenë se isha në juri dhe dëgjoja prindër që thoshin, "Në fëmia im thjesht po vjen këtë herë." Jam as pak dakord me këtë gjë, duke qenë se të gjithë kemi të drejtë të ndjekim ëndrat tona, është diçka e veçantë, domethënë, një fëmijë mund ta ketë ëndër sot, por mund ta bëjë realitet nëse duke qenë në përkrahje me prindërve apo përkrahje të afërmë. Po buta televizionit të pëlqen? Më pëlqen. Pse jo, e shoh vetë si një moderatore. Fantastike. Projektet e tua për të ardhmen përveç konkursit në Kinë, cilat do të jenë? Nëse mund na zbulosh patjetër. Po. Jam dua ta zbuloj për herë të parë në fakt, dua të flas shumë pak, dua të nxjerrem së shpejti në treg brandin tim, dua që ky brand të jetë i mbushur plus me ngjyra, një brand i cili do të stilohet, çdo gjë do jetë nga ana ime. Fantastike dhe shumë suksese pra edhe për brendin e ri. Edhe për brendin sigurisht janë prindrit ata që po të mbështesin dhe po të ndihmojnë. Janë fansat e tu numër 1, le të themi. Po. Super. Konkurset e tjera ndërkombëtare në të cilat ti ke marrë pjesë, ke pasur apo ky në Kinë do të jetë i pari? Ky në Kinë do të jetë i pari, por gjithashtu do jem pjesë javës së modës në New York, Dubai, do jem në Berlin, në shumë vende të tjera. Propozimin për të marrë pjesë në konkursin në Kinë si të erdhi? Aplikove vetë ti si funksionon? Jo, producenti i parë që isha një vajzë e suksesshme, një vajzë që po triumfoja shumë në shumë skena, nga më tha që të shoh për në atë vend, të shoh për në atë skenë sepse e shoh që do vish me e triumfuar me çmime të rëndësishme. Moshatarët e tu, çfarë thonë? Shokët, shoqet e klasës? Kam nga ato në rrethe shoqërorë që më mbështesin, por kam nga ato që nuk më mbështesin fatkesisht. A dhe nga ata që s'të mbështesin, vërtet? Po.
Çfarë të thonë ata që nuk të mbështesin? O, si e shef ti, ku është shef ti veten, modelingu nuk të jep gjë. A paraqykimi vazhdon paraqykimi për fushën, gjithmonë për fushën e modelingut. Në fakt, çfarë duhet të ketë një vajzë modele, cilat janë kriteret që duhet plotësoj, sigurisht pamja e jashtme është shumë e rëndësishme. Duhet të ketë në linje me ecjen, siç e thash, pamja e jashtme, duhet të ketë shumë kritere, po këto janë më baza. Kuptoj. Juarda, është e lodhshme për një vajzë kaq të vogël, 15 vjeçare, që të merret me shkollën, mos të luaj sigurisht, ketë atë hapësirën e vet, kohën e vet, edhe gjithashtu të merret me modelingun, është ngarkesë shumë e madhe. Kur e bën diçka me pasion, me shumë dashuri, nuk e llogarit fare logjen. Fantastike. Të afërmit e tu si reagojnë përveç prindërve? Mirë, kam pasur përkrajnë të tyre, nuk është kanë dalur kundër, gjithmonë kam pasur ato përkrajnë nga ta. Që ti t'jesh një modeli sa me sukses shme si përpiqesh të kujdesesh për veten, ose cilat janë ato këshillat që ju japin gjithmonë? Gjithmonë duhet kemi pa kujdes në pjesën e ushqimit, është një nga kriteret kërësore. Pas njerë nuk dojt i lejmë pjesën e provave pas, se pasionin tonë nuk dojt a lejmë. E kuptoj, si kujdesesh ti për pjesën e ushqimit? Ke të ndime? Ndo njëra kam e të ndime, si që dim të gjithë kemi pak të ndime të këpise e vëshimit, por rri pak ndo njëra pak e stiper, si që dua që të kema të pjesën e linjave, të zhojgjën e linjen me botë e modelingut. Ban një regjim të caktuar, si është një dite jotja? Një dite ime që të monë njësë me një orar të caktuar, faktikisht, që zion herët në mëngjes, bërë rutinën time të mëngjesit, më pas janë në shkollë, dhe nga ora një, kur këthehem, fillojo, pushoj pak, mësoj, më pas dhe fillojo të përgatitem pak për eventet e mija. Kujdesesh për lëkurën, për trupin? Po. E të rego pak. Të gjithë si që dim, kemi një rutinë tonë, dhe unë e kam një rutinë normalisht si të gjithë, kam rutinën e mëngjesit dhe rutinën e darkës. E si kujdesesh ti për lëkurën tënde, në mënyrë që ajo të shndrri dhe ti në pasarelë të dalësh sa më e freskët, sa më mirë? Unë duhet të theksoj faktikisht, unë në televizion sot të ka marrë dhurë, ka shëkurruar për shkak të rritë asaj që përfajsoj, por jam në shëshëri mua më karakterizojnë si atë modelin e ujtë të sapunit, nuk përdor fare, po fare me i kap, jam aja gosa që pëlqit të jam sa më e thjesht. Fantastike. Po për trupin si kujdesesh, në mënyrë se sigurisht modelit duhet t'jenë shumë të kuruara, t'jenë shumë fit, le të themi. Po, sa më shumë ushtrime fizike. Cilat janë, do na tregosh një sekret? Merresh më shumë me sport, apo në palestër, me ecje, vrap? Me ecje, me vrapje, me sportet të ndryshme mua më pëlqen nga basketbolli, dhe merri nga me basketbol. Me basketbol, e ushtron çdo ditë? Jo, ndonjëherë me shoqërinë kur kam kohë të lirë. E kuptoj. Para se të marrësh pjesë në një konkurs, siç është për shembull ai i Kinës, i cili është një event shumë i madh dhe shumë i rëndësishëm për karrierën tënde, 2-3 ditë përpara, çfarë kujdesi duhet të kesh, si përgatitesh? Duhet të kemi shumë, po shumë kujdes në pjesën e ushqimit. Duhet të kemi shumë. Çfarë do të thotë shumë kujdes në pjesën e ushqimit? Sa mund të hani? Varet sipas një dietë që mund të kemi, të shohim një dietë ushqimore. Çdo gjë kufizohet, normal, duhet jemi pak më në largesë me ushqimin sa shuajmë. Po. Ne duhet të kemi, duhet të bëjmë sa më shumë prova në lidhje me esjen. Po. Po për sa i përket veshjeve të ndryshme? Po. Për shumë unë dhe në sot kam konkuruar të pjesa e modeleve, kam që në pjesë e javëve të modës, kam pasur pjesën që të prezentojo brendet të ndryshme, për shumë kam që modele e brendeve të ndryshme ku kam prezentuar koleksionin e tyre. A duhet një modele të ketë një dietolog, ndoshta personal, që t'japë një dietë caktuar që i përshtatë trupit të saj, ose një personal trainer, si funksionon? Ndo njëherë duhet a ketë. Me thënë të drejtën, gjithë duhet a kemi nga pak, ndo njëherë dietolog, nge unë ndo njëherë mundohem të a kemë. Edhe ti merë një dietë caktuar, më njërë që të shkëlqesh atje ku të shkosh. Fantastike. Unë jam shumë lumtur që ti ishe me ne këtë mëngjes, Juarda. Të uroj vërtet shumë suksese edhe presim që të na kthesh nga Kina. Faleminderit, ishte koneksia ime. Faleminderit shumë.